Dhe enkas nga Belgjika për dëgjuesit, shikuesit dhe adhuruesit e televizionit. Donjeta Bobi! Përshëndetje të gjithëve, përshëndetje Edi. Ku janë dhuratat? Ku janë dhuratat? Shumë dhurata, shumë shpërblime. Unë kam informacion që Velcës i ki pru dhurat. Tash, a o rren, a nxirresh, a s'nxirresh, a presin një të për stacione. Është e vërtet. Çka i ki pru? Ja, hajt, dhurata s'ka zot. Qysh kalove në Belgjikë mas pari? Mirë, dhe shumë. Ej, tejtën. A ke shumë thot, o, o zot. Koj dëgjust, koj na. Koj shikust, koj na. Koj Velsa, koj unë. Koj Donjeta, koj va, Vullneti. Ku të ardhë Valoni, vllai Vullnetit, oj, tash ti shaki. Pas di shakini ju. Tash na kina arsy. Ta unë e pa arsy hiç. Edhe qështu. Qysh ki kalu në Belgjikë? Mirë, e di shumë. A po na kqyrshin ata neve? Po. I përshëndesim. Hello Belgium. Hello. Hello. Uh, nuk i najt gat, po besoj që... Mjaftushëm, po, sa një pushim, edhe mi ka nevojë pak motren. Ka nevojë njëri, ka nevojë njëri pak Po normal, me lëviz pak, mu largu prej punës. Edhe... Koha ka majtë mirë, po besoj. Po mirë, veç po. Një ditë u konë shi, ditë të tjera u konë nxehtë. Edhe Sano vallaj, po të ka të drejtë ka lyp boll. Sano, ku a Donjeta, ku a Donjeta, ku a Donjeta. Tash Sano, atë pse vjen më stanin? Sano erdha. Erdhi Sano. Dhe Valonin që përmendëm, Valon Nixha na ka dërgu qëto foto t'i shohim. A ba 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 drini. A keni ju qështu o ti Adnan Hysenaj? Shota. A ba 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 ura fshet, ura fshet. Uji pak i përlyt, me thonë drejtën, po besoj që kur të punohet ma shumë në këtë aspekt, ndreqet. Donjeta të mungoj Gjakova. Deri diku, edhe, edhe. Dhe me ko, ko ke konë afër me s'marrë, për më duket. Jo, mu kthy mirë. A të mungon, a të mungun koleg, E mungun puna, pak. kinemaja, Po, normal, kinemaja. premiera filmit, Lilo. Po, Lilo, Stitchi. Edhe atje jam kuan Edi me një kinema, se më interesoj po? E, qysh, qysh ish? Mirë shumë. mirë. Krahasimi, dallimi mes atyne edhe neve? Kinema ma e madhe, kështu, filmat premierat e njëjta, edhe atje edhe këto, që më bëni përshtypje dhe shumë një san i mirë. Salla ka pas ma shumë. Çka më ka bo përshtypje ma shumë kinema është edhe ajo pjesa ku do mi zgjedh popcornat, pijet, këto u konë si supermarket me hi edhe mi zgjedh vet. Okay. Edhe popcornat janë konë me një furrë, a din të nxehta, edhe me kryp, tamla, a din, mi, ki mujt, ki pas zgjidhje për çfarë pi dajnë, Masnej me shku mi bu pagesën edhe kaq. Bravo. Hena në sallë edhe. Bravo, bravo. Naj san të re atje, a ndodhi naj san e papritur, naj, naj diçka e papritur. Jo. E papritur, jo. Gjithçka ke pritshme. Gjithçka sipas pritshmërive. Qashtu. E, më vjen shumë mirë që je kthy edhe s'ki najt atje për po, gjithmonë erdha, se erdha. Atje shqiptarët kanë qef. Me një herë me të nalë për veti. Po. Nja dy bileta, po thot për Lakuma mi ndrua, po don Arbeni nga Finlanda. e, Lakuma të filmi pas këtë bua. Ju bofshin mirë. Gjithashtu Lulzim Hoxha po thot mirë mëngjesi Gjakov e Bes Rudi, mirë mëngjesi Edi mirë. Mirë mëngjesi Besi nga Gjermania e Luli, mirë mëngjesi. Edi a po thojnë këtë Edi Keq. Po de, po dojnë me ma hek, po ja pa diova kanë. Edi Keq, Edi Keq. Donjetë Atëherë. Qysh e kemi këtë javë? Këtë javë e kemi me super, super shfaqje të filmave, si gjithmonë. Mm -hmm. Javën e kalune u konë premiera filmit Lilo Stitch. Po. Edhe ashtu si si që kemi pritur, u konë një atmosferë fantastike. Ka pas shumë interesim. Dy netë, Një natë u konë premiera, po, po shfaqje ka pas Për shkak të interesimit të madh, po besoj që edhe vlerësohet po, si dy net premierë. Qashtu, po. Kur thosh, po. Edhe vazhdon edhe këtë javë me shumë orare Vazhdon këtë javë Lilo po, po, po. Stitch. Tani ju tregoj oraret. Dëgjoni ju krejt që më keni thirr për me më thonë a ka bileta. Po kemi. Për interesim shumë të madh, ka edhe pak. Po. Duhet po, shpejt. Edhe pak, duhet. Nxitoni për biletën tuaj. Qashtu. A ta qesim një video që qysh u kon atmosfera në premierën e Lilo Stitch? Jo. Po, kjo? Qajo, po. Hajde, volum ti. Pra, e mbushën e stërmbushën. E shumë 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 e përmbushur, salla u kon plot plot plot. Edhe shumë mirë që të gjithë fëmijët ju kanë përkushtu filmit, janë vesh me tesha rroba të Stitchit. Wow, e ku i Po. gjetën? Nëpër Dugoj. Interesant. Edhe i kanë marrë arushat e Stitchit kush ka pas edhe janë përkushtu taman për filmin. Shumë shumë mirë. Çfarë kënaqësie, pa Shumë më kënaqësi e madhe. Mi ofru fëmijëve diçka shumë reale. Shumë shumë e mirë. Po e qesim edhe trailerin e Stitchit, për ata që se kanë pa, mi ju ka që duj pa tjetër më ardhë mi pa në këto shfaqjet e kësaj jave. Qa ja, po. Okej. We have apprehended a dangerous experiment. Where is he? He escaped. He is trying to find the police cruisers. He took the red one. What hideous planet is caught in your crosshairs? Shooting star! I wish for a friend. Like a best friend. What the hell? He's so cute and fluffy. He is your responsibility. Got it. We promise. Yeah. Ew! We are not keeping this thing. Ohana means family. Family means nobody gets left behind. Or forgotten. I. Stitch that. Sometimes family isn't perfect. That doesn't mean they aren't good. Agent Cobra Bubbles. We have a blue dog to catch. No, wait! Lilo, Lilo dhe Stitchi në nali tak për pak. shumë film i mirë. Po të kallëzoj drejtën, drejtën, Po. të kallëzoj shumë o kam hidhet të marrë mi pa dhe une. Hajde vallaj e de. Se une, Ki mu knaq. se dje e kom tregu që kam shumë frymzim prej filmave vizatimor. Frymzona shumë. Kështu të them përgjithësi si aktor, domethënë. Faleminderit. Marr shumë gjona prej tyne. Kështu që do të jem aty bashkë me fëmijët me teshat e Lilos. Jo mirë presim, jo mirë Edhe një presim. kukull për marrë me veti. Ani. Qona marrën baby Jodën, ja huqi, e marr atë Jodën. Ani edhe, a dikur mundesh më ardh Ha. me një qershor. Po a dim pse? Pse? Se mundesh me marr pjesë në lojë shpërblyse prap. Një qershori me plot filma për fëmijë. Një qershore dielle, dita ndërkombëtare e fëmijëve në botë. Po. Shënohet në kinema në E hyrje hapim hane. Posterin. Këtë? Po. Pra dita e fëmijëve në kinema me bilet vetëm 2.80 euro. 2 euro 80 cent. Po. Vazhdoj me tjetrën, filmat që kanë më shfaq. Kjo? Ka poshtë, kaltërten. Kjo, Qata. okej. Filmat A që këta do të filma do shfaqen t'jenë për një enkas- qershor. Okej. Do më thonë, i kemi 4 orare të shfaqjeve të filmave për fëmijë me një qershor, me bilet vetëm 2 euro 80 cent. Snow White në ora 12. Snow White në ora 12, Lilo dhe Stitch në ora 14, Minecraft Movie në ora 16 dhe prap Lilo Stitch në ora 18. 4 orare të shfaqjeve të filmave për fëmijë me një qershor, ku do të ketë edhe shumë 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 surpriza. A dini çka? Shumë shpërblime. Ai prit të zot. Po i përmendi disa. E Edhe edhe e kemi orën 20. Edhe po. Edhe në ora 20 filmin Thunderbolts për të rritur. 4 orare, do më thonë, Ky për është filma për të rritur, fëmijë. të rritur tamam, a është për mosha të fëmijët, po Jo, pak. për të rritur. Për të rritur, Po. okej. Atëherë, Atëherë, e kemi një dhuratë nga libraria Nobeli, një set fanella sportive për djem Kids nga Kids Shop Melisa, një set fotografik nga Blender Roka, një kurs nga Bonevet, një kontroll dental nga Noma Dental Studio, një dhuratë për fëmijë nga libraria Tomori, edhe 5 bileta nga Kino Hyrie Hana, 2 hyrje falas në Fantasyland për 2 javë, edhe 2 gift karta nga Big Story. Do më thonë gjithsej 15 dhurata për ju. Të gjithë ata që vinë dhe shikojnë filmin një qershor, e shtin biletën në kutinë e shpërblimeve. Fësk. Të hënën zgjedhen shpërblimet. Do më thonë keni kohë e në krejt këto oraret e shfaqjeve, jo vetëm një film, po krejt ditën. Të gjitha mund me biletat e shti ditës. Po, Komplet. komplet, komplet. E Po u e qesim prite orarin zot. ose programin javor të kinemas, Dhe programi Edhe javor prezantojnë. tash i kinemas është ky. po, kë. Atëherë, 15 deri në 21 maj. e kë. Ajo s'është kjo? Okej, jo. Okej, e pas na qitë gabim. Pra, ë Veç pak, ta gjejmë. Pret. Veç pak. A, jo, ka kalu ajo, jo, ajo ti si. Po. Po, a e konë atë jo. U kon java e kalune, himte orari i kësaj javës, Dhe sot ta sheh orarin ti busi për thot, qa pe thot? kesh unë e mi pa Agoni se mla me hi, tha, pa prindi nuk bën. Se besoj bre, Aj, Agoni prit. mirë prat krejt. Po ja busit i ka thonë pa prindi nuk bën, para më no. Pritë zot me të mira tuje. Dhe, E kemi programin. e, Gyrbeni e ka uj, Gyrbeti ka ujin e omël, me bova kimi kërku ujin me kryp, nuk kthesh mu për ty. Ka. A ki kërku ujin me kryp Belgjikës? Jo, E, qa, theva për që ato. Xhelal Katona po thot, që aty e paske pro, e pas ke këtuti. Edhe Vatan Shehu na ka thonë parës, e, na ka thonë kështut, veç pakës ta gjem, o Edi mirë mëngjes, najsan nuk mund është me boti mi për që qeveria të hec fjala. So ka me ec heq Vatan, absolut, so ka janë kuj. Lulzim Hoxha po thot mirë mëngjes Gjakov, Taulant Lina Binaku, përshëndetje Edi dhe Gjakova jonë e bukur nga Zvicra. Përshëndetje Taulant, përshëndetje Zvicra bukur. Zvicra. Sa mirë që kemi dëgjues e shikues Po, për po, krejt po, për diasporës. diasporës. Atëherë, kjo është programi javor i kinemas nga 29 29 maj deri me 4 qershor. Do me thonë sot, me datën 29 maj, Lilo Stitch është në ora 18, në ora 20 është Final Destination, A, kjo nesër- reja? javën e kaluar. Po, filmi i ri, Final po, Destination. po, gjashi. Për të zot. Që ta kom pa në Belgjik, që të film. O, po. a ish i Shumë pëlqen? film i mirë. Jo, s'është. Zakonisht do kabla, do tela. Pak që ashtu, është një pare që rrotullohet edhe krit përmes qasaj pares vdesin, Për të vdekja që zot, u shtu në kalojmë edhe familje. një tek Atëherë, të orari javor prap, nesër me 30 maj, në ora 18 e kemi filmin Lilo dhe Stitch, në ora 20 e kemi filmin Mission Impossible, me datën 31 maj të shtunën, në ora 13 Lilo dhe Stitch, prap në ora 16 Lilo dhe Stitch, do më thonë dy orare të shfaqjeve, në ora 18 Cloning Cornfield, në ora 20 Mission Impossible. Impossible. Yes. Do të thonë kjo është për të shtunën, 31. Po, të shtunën, Po. tani të dielën me një qershor, si që prezantova më herët, në ora 12 filmi Snow White, në Mhm. ora 14 Lilo dhe Stitch, në ora 16 A Minecraft Movie, në ora 18 prap filmi Lilo dhe Stitch, dhe në ora 20 Thunderbolts. Me datën 3 qershor e kemi në ora 18 E marte. Po. Në ora 18 Thunderbolts, në ora 20 Screamboat, në tani me datën 4 qershor në ora 18 Lilo dhe Stitch dhe në ora 20 Mission Impossible. Do më thonë shumë orare të shfaqjeve, vetëm ejani dhe shikoni filma për të rritur, filma për fëmijë, filma për të gjithë. Kështu që mos u ankoj, nuk po kena ku me shku, sepse është Kino kinemaja, Hyri, po. hyrje hana, Kino Hyri Hana ju që mirë ju pret. pret për të gjitha gjëra Ashtu. tjera. Ë, do njet Po. për shkak të kohës, e di që ki kohën, nuk du me të lonë sot me jap dhurata. U bo Edi. Sepse, po jo, qërë tash, ta mu konë, nëse na i kush thirr mrena 30 sekondave i merr dy bileta. Po, nëse nuk thirr, s'kam shka me Kush bo. është i shpejt mundet. Kush kofti zoti me si kofti zi moti, kanë thënë përpara. Atëherë do njet falenderoj shumë që kemi neve. Faleminderit shumë edhe për juve. Faleminderit që edhe na jep këto informacione, po Po, besoj që të gjithë i kanë pas vëmendje, Po, edhe i kanë shënuar këto shpresojmë. data. Një edhe qershor vin ju e pret shkojnë. fëmijë, mos E mungoni. kemi një thirrje të shkurtër. Okej. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Mër vete kur ti ishi butja. Kështu e ngu, kështu e pa, kështu knaq. O ta zemrën. Faleminderit. Bute. Si jeni? Thirra për bileta qatë shumë sa më ju përshëndet. Ti biletat i fitova ashtu. Kështu e me na përshëndet neve, po se po. Si e bute? Mirë, faleminderit, se kësaj bukuroshës i dëshiroj jetë gjatë të lumtur dhe ma shpesh me dalë jashtë, ma shpesh. Faleminderit shumë, shumë Mi vizitu faleminderit. Belgjikën ma shpesh, po thua edhe qytetet e tjera, shtetet e tjera. Krejt. Shtetet e tjera kuptohet. Çatko, Shtetet e çatko. tjera, një- Bute, një qysh jeti me përvojë- shëndet? Mirë jam zemër shumë. Okej, Si Lori. po kalon? Edhe ti po të shumë mirë. Love you. Love you too. Hajde të pres, pres për kafe, bute. Për Faleminderit cilin shumë. film je interesu në mi pa në kino? Una veç Po. me fëmijë po shkoj. Në kohë të fundit veç me fëmijë. Kështu që Okej. krejt në filmat e fëmijëve i kum po. A një a dëshiron me t'jap ty Po, em dy ka ik, dhurata em apo ka për ik fëmijë dy Lilo dhurata? Snitchi. Më ka ik Lilo Lilo Snitchi pas ka Snitchi. ik. E, duhet Be- Lilën mi pa. Okej. Se ishin konë prenotu biletat ma herët. Po, u konë salla plot e mbushur. Po, më katë që s'pi bëni dy premiera. Po i kanë bot nesit me njëherë. A dy Po. gjatë ditës. Po, për zemër, po shka ka lidhja dy Propozime. orarshe. A Propozime. disa fëmija ka me, pa, Shumë. po. Aja satisfaksionin, këtërsia ma madhe është që aja premiera, që ato të lovite, që ato zhurma, që ato... Po për atë Kërkoj falje arsye për dëmtime kemi që po jap. Jo, as pak. Mos ta ndin. Për atë arsye kemi shfaq edhe këtë javë me 7 orare këtë film, se është interesimi shumë i madh edhe mos më mungu. Po, As ju një dëgjova. fëmijë edhe kanë më ardhë mi po shpresoj. Ne, po sa që është ditën e diell që kanë një kënaqësi e madhe shumë për fëmijë. Po. Diellën është plot orare me fëmijë. Plot, okej. Të me filmave. Ma kohë se ka është koha e Po, pa problem, pa Bute, problem. love you, Do me thonë shihemi. ki fitu dy bileta Gjithashtu, ciao, gratis. ciao. Po, në kala mirë. Tung tung. Butën e ftojmë që biletat ti merr Në kinema. kur do që ajo dëshiron Po. në kinema, në Hyri Hana, në Gjakov. Atëherë Hedi, Do njetë, faleminderit Edi. shumë. Edi Keq, Edi jo jo. përshëndes shumë. Ton kalofshit mirë. Shkojmë në një kongë.